undead. Пляч. Пляч. А, вдекс. Куда ей? Я чей. Нет, мне сожжение воды света. Помоги мне потеря голоси, там беси с этими соси. А, Севдана Провальове, як зовут? Să știi, trebuie să te griești. Ce soi să meniți? Ciu. Nu, da, da, mai, nu știu. Da, kisha i ne përte mësuar të krenë moja kjus me fshatit, e të mos të mërte vesh njeri. Sonë të mos më fut më shtratë, më duke si jarëpër. Nga kur peti partijet, në mbetën vajzat pa martuar. Ali djemve më i madhë. Në mbetën vajzat në shtëpi. Mua djemët në Australi. Letë vinë, bëjmë krushki. Nuk bëj krushki me ty. Erë po letë rinë, se mirja. Bëj nërmanë në tjetër. Bota. Që si bota, frate? Zëre se bota është qatë yë njësë. Zdo familje është një shtetë. Zinë familje. Zinë, ja kështu dhe shtetë. Duke se kuptohë. Fa erë të merë mali për mua e ke një halë. Së jam e zonja për punë. Të jam e së murë më njëllë. I vogël. I vogël. A jam e mua. E shdo më dregosh. Oh, si kur se di. Pa shiko sa është zjatur. Qika me, qika. Tjetër vënd të duket borë. Dorit e dinuj nënës. Pas të nuk duan u se përsis, pa për fund të shtëpis. Vëlloj e djallit se ufto. Angel, do vdes. Ta martojnë. Folën të vje keqë për mua. Nuk e kam moshën. A moshën një arritin. Dy dëshmitare dhe ca para. Kështu kam bërdit të tjerët. Tjetër mua betë në njëse, tjetër në bitise. E, abje. O, martojmë djalin, o që nese do dalësh në harë. Në harë, unë? Po, ti. Unë? Ti, ti. Zë jam i t'ilë burë. Atëherë mi e pëfjallën. Do vendojmë. Nuk e që mendojsh, ja, son dhe vendosim, nese shfallin fejesën. Dalës, kemi nuse. E kam gjetur. Të urte punëtore, vitu në kosmaj. Marigone, zotit kore, është dhe bukur dhe punëtore. Trim! Marigo! Pse më trëmbë? Po më dojgjë i madhë i mëjë. Shuhet kolaj kësë jarëme. Shko në lume i du branda. Ujet e burimit ma shua netin. Po mbesa e priftit. Mona nga trove prisin. Ma në prift. Po pse mbesin e ka të mirë? Me mirë është Marigoja.
Po e bie bradandunit. Marigon, e vendosëm. Mirë, vendosëm, Marigon. Ja brënda se do të vrasë! Zëmi të vdes! Zbritë se natur prove! Zbritë se të shojnë botat prej për ndia ditë! Aq më bënë, duke me dasë që ta mani vesh të gjithë! Do të vrasë! Ule zërin se u bëm teatro do qesh bota me ne! Zbritë ke qenë na! Zbritë o gjanë! Zbritë o gzimi parë! Më jep një fjallën që nuk do të më martoni me atë! Do martoni si që qua! Më mirë të vdesë! O, merë atë që the mua, vdis! Do idhe me kokë, të më dalin trut aty, të këmë bërë i gotë keqen në në... Kimu! Hapunë! Mos o bi! Mos të keqen në në... Hapuni! Jo, na bra, na shtyp, me ndo për këto të gjora, do të bëhesh kra. Do të shkosh në derë të mirë, do të jeshe ngopur, edhe ne në ndimon. Marigo! Marigo, moj bi, plot janë martuar si ti dhe bukuriu ka shkuar jeta. Po jemi të varë për moj. Marigo! Fukarejnje, kush do të mendoj për ne? Motra! Tani që erdi fati, nuk do ti. Visonte të rëmbet. I vdekuri nuk rëmbet. Thua që s'më do. Lëshoj që të. Lëshoje. Lëshoje ujk. Êshtë fati im mëra nga qëllit. Marigo. Trim. Bate burari sojinobe. Ti isha djal, sot u bura burë. Unë njësu jam. Ti ta një u bëre burë. Si në pra. Po shokët e mi, se nuk martohen. Se nuk janë të zotë. Zina lule lejmon, ullurin e këtë e fron, të fëllajtë të ndëroj, e njësjatë të dërgoj. Mos më tani shok? Një këtë e tutje do të rishme burat. Nuk të shkëmë një lundë lahe? Jo! O po këllë më në vjeshtë? Shtur! O kur të të ishen gorica? Sfin burat për gorica. U gratë s'ka përzojsh, nuk do të mre? Do të qeshin burat. As një gunë nuk do të mre? Po, e po nuk e dua burori. A lezetet të tjera? Të mbaje këtu. Ti tani, do të bësh atë që bëjnë burat. Ja burave duhan si baba. Ashtu të keqen. U mirë janë djarë mojnër.
vendes. Jo. Natën e parë të martesës do të të vras. Do t'ju vras të gjithë dhe në gjumë dhe do të djekë shtëpinë. Po bo, si shtrilu në pro. Lagësh natën e rrugën? Do dhe nusë. Jo, nuk dua. Po bëj si më thonë nëna dhe baba se janë djali mirë. Do më shojë nëna dhe baba. Rrë aty sa dalu. Arigo, pse nuk djekë shtëpinë tonë e unë? Shikoni mos e shkelni. Thank you.
Të mbushim kupat! Të derë dhe dvera e rakia ljumë! Bë një qefë se sot martoj gjinon djallin e vetëm! Dhe ndri ku është? Poli gjino zvi. Të na trashëgohet shifti. E gëzofshi dhe ju në shtëpi tuaja. Hajde, e aftu dhe baba. Ce rapuzi ce ajai de care mă ca pa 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 pa. U thuaj mishë erdhët. Mishë erdhët. Mishë erdhët. Gëzofshi dhe në shtëpi tuaja. Gëzofshi në shtëpi tuaja. Pije tani. Камам бур! Тори ти, мама, я мой, та бари солка де. Тори ти, мама, я мой, та бари солка де. По ме кандони де кънга, пардон, да им три мине на нас. Mi ve moj, shau mi ve, shau mi ver da pika pika, shau mi ver da pika pika, danër të lumit të prita, danër të lumit të prita, me tre gurës të godita, me tre gurës të godita, më vrave të vrave. Këtu, kryetar komune, nuk mund të them se u gëzova. Më shumë do të më pëlqente një punë në prefekturë. Tani që do ndajemi, më vjen shumë keq. Do largohem. Urdhri ministrit ka ardhur në prefekturë. Po unë do të jem këtu edhe 5-6 muaj. Më lut vetë prefekti, ashtu i ka ca punë. U a thash këtë, që të gëzojnë ata që s'më duon, e të hidërojnë ata që më duon. Keq na vjen, po me që është fjala për përpjet, të qoftë mbarë, e mos na harro. Nuk ju harroj. Jam munduar të bëj mirë, po edhe në kam dënuar njëri. Ta dini se nuk i ka dënuar Maliqi, po Ligji. Ashtu, ashtu, ashtu. Dhe ligjin e kanë zirë qeveria. Fjallë me vënd, nuk kemi asë një ankesë, në vretë zoti. Ashtu vërtet, në vretë zoti. Po ligji zoti Maliqi, është si punë e këti shkopit.
ja ligji. Ja dhe ma ligji. Ligji ndonë e ma ligjit, mund jetë kështu. Mund jetë dhe kështu. Në shkop është i drejtë, se ka ca me gunga që... Unë nuk jam gata. Ju më njini, jo. So su në thash për ty edhe, e thash për ata ma ligjit e tjerë. Në dasëm jemi. Do bëjmë dhe një shaka më shumë. Ashtu, ashtu. Se merë njëri për keqë. Unë do mundojmë të bëjmë mirë. Si këtu, si aty ku do shkoj. Të mirë atë bërë, si ke bërë e qofsh me ndërë. Qofsh me ndërë e me shëndetë, zoti Mali. Se punët e qeveris janë të rënda. Nuk e kuptojmë do të ne. Ja më mërë mu. Po qëfar jam? Një copë dru, një gdhë. Njumë si golja që e di qështë. Si të bëjmë ne të tjerët që nuk e dim. Sa njërës asë bukë nuk duan. Vetëm të grinë me qeverin. Njeri u do grinë, se po nuk u grinë, nuk është njeri. Që janë ka ku? Ku që roku lisë? Do t'jetë në një që grindër. E, ashtu do jetë. Me këta këti natëmi. Në mbase me vetën e ti, o zoti Malik. Me vete le të grindet sa të doj njeri ju. Po, kam frikë sa ta gurë kanë zbritur në fush dhe kanë goditur ligjin. Unë kam frikë sa ta gurë mos kanë vranojnë dëshmitatë rem. Pije, vratë, pije. Po jam prisë njeri. E, di, vratë, di, po pije. Ha, dhe gëzuar. Ha, dhe gëzuar. Ha, dhe gëzuar. Hajde Milo, fillon! Milo, budalaj këtë radhë, do të tregoj se si rëfejen gratë e kurbet linjve, të prif të yënë! Vjerën jashtë të paudën! Nuk jam unë! Për nuk jam unë! Nuk i e ti për rihurt! Shaka, shaka! Nuk jam unë! A i është prif të jërë rrasë! Kima, Milo! Në zjarën për ndane qi, fa që ti ke prushë, se s'ma fua! Shtë zjarë i për ti më zotë më rguar largure! E ti ti se që thot shënkolli për këto zjarë? Jo... Ja ti gjoj e vetë. O shënkoll! Thuaj fukaras që të bëj me zjarin që i djek brënda! O ti! O zilar zjarë të digjen kotë, se të digjet fshati! Lërin e sotë të ka lami! Ma merë hakun përëndia. Gjusëm budalat ka bërë! O, Milo, shko! Të regoj vë dhe grave t'i qeshit! Jo! Jo! O, qëtë? A ishë pëntirozës? O, është ajo rëzës. Mojra ki, mojra ki! Mojra ki, ja, bukuro shë! Mojra ki, ja, bukuro shë! Shena hel qo, shena qo, shena qo, shena dhe zoti krisht një herë, mori u jetë dëri verë. Qëki që qënë, qëki? Sua të ha, por nuk të më për futë. Në, përëndin. Mirja bërë ati pritit rëzës, që janë zore palarë. Njeriu duhet të rihurt. Njeriu duhet të grindet. As një, as tjera. Njeriu duhet të adret. Në ligjin në bëmë më ligjin. Duhet frikën në të. Feja se më qëlloj dhe mua, më përmëndit dëshmitarës. Më përmëndit rëshmetët e. Këmë mërë gjumë, që në kemi dhënë vetë? Vetë ti kemi dhënë vetë. Do të shumë në malikin.
Dhe u është gruan, se mos ta rëmbejnë. Thank you.
Së më shikon, ashtu. Hic, kot. Ti tani puno në ara tonë. Se ne për punë kemi marë. Shkoj qa da gura tje. Burat nuk punojnë, se të përqesh bota. Në tregoj unë bota në darkë. Pus të vara me kokë poshtë. Punoj mërë dembel! Gjino! Të vonë punë grueja! Jo, jo, kam qejtë vetë! Mirë, lere tani se u lodhe eja këtu. Nuse, luaj duar se do bëjmë dhe drutë. Eja, hip këtu se je lodhur. O jo, e që vetë. Hip. Sa e keqe. E gjithë botën të kërkosh si gratë tona nuk gjen. Jemi ne të mirë, pa janë të mira gratë. Nëse marove me burin tëndë, laj duar dhe shtërë dërgë. Thank you.
Vangjel, kriptën ta hodhi ajo. E hodhe ti se u bërë ziliqare. Me të drejtë u bërë, po kriptën ta hodhi ajo. Mblidh mendë mos i bjerë më qafë kot. Asa i beson dhe mua jo? Fletë puna vetë. Cilat punë, mure? Ahu! Lodhën duart. Po kur rizim dhe mbajtur surrarin tëndë. Po i përprap dhe të hendo me e përrua. Një rathot hipset të brava, që të rathot zblitset të brava. Si të vejt një halin? Zjoti, me mjaftë. Në di pëse më keni natë. Pëse? Punën e ati. Që të hoti kurin sot. Në pash, edhe ajo pa. I dhe nënës. Je i vogël, më e gjithë, nuk t'i dhe ndot ato që kam këtu. Mi kuptam të atë. Nuk e kam i natër me që. Ti e djali mirë. Po me kujti? Me gjithë botën. Të kem ti gritë fytyrën me thonjë. Ti kafshoj me dhëmbë. Të lëshoj ku qedrën e shpelës që ti përvëlloj me flakë. Edhe gjerë prim nga janë nga sjanë të futen e shtëpi. Të varin nga trarët. Të futen e roba që ti lahtarisin. Ato që njeri u si bëndët në jetive në prave. Pra ndaj prave të naqë të bukura. Më tregu një prave. Ne ishte njerë një djali vokal. Rritë buri, moj marigo! Pse si e përgjigje? Do të përgjigje mu, zoti Mali! Ty do të pyes për gruan! Me një kure, bjeri. Pse ti bje? Bjeri, thash! Gino! Rritu shpejt të kapësh kokrën e fikut! Se do të hanë të tjerët! Hajvan. Ja 50 kurora. Së në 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 bëbaj. I këshë uras. Më nuk të rëkoj. Më të thonë që nëse i ku nëse a shturp. Më të thonë. Ti si nëse vërtet. Në për pun të kemi marë. Gjithse, këtë i kështi, më të ngele për prava.
Gjithë ditën e si presë të vidar. Të më tregosh brava. Sa të bukura janë. Të kisha lindur më brava. Dhe jo këtu. Edhe në në këmaj. Të mundon shumë. E pas e të si gjumë pa mbaruar brava. Kërkoj mirë, që bukarë u ti në mbulloj pislë. Zonjë, të kërëm pak të kima? Gjina, shkallet ti me të dhe mos vanani. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gjino! Fikun! S'kam nevoj të zgjatem. Unë hipi në pemë. Që ka këtë punë e fikëve? E ka ma mali për fikë. Mirë se u gjetëm. Mirë se u gjetëm. Në dasëm të vajzave. Në dasëm të vajzave. Pache në fatin e Marigos. Të të roj budi. Të të roj grueja. Turoj fëmijët. Shkoj. Se u bën bën. Të bërë kjo kështu.
Mariko? Më dërmonë të gjithë, s'kam. Mirë, më thuj një nga ato që më keson. Më kam haruar. Rallat nuk haruan. Plide shkandre. Dhe ndra të bukura janë. Zuri gjumi, zdi që janë. Lysyt. Edhe më ndoj gjerat bukura. Të bëj gjithmonë, edhe ditën. Ja. Po shkoj me shokët e brinja askerit për të ngrënë gorrica. Kërkojmë kokrat e pjekura që janë mjalt të ëmbla. Pastaj vëmë nishane dhe gjuaj me gurë. Fiton gjithmonë karoqja i parës. Pastaj zbresim të lëndina e turtullit dhe mëmen. Te kam kollaj, se shoh për ditë. Po ti, çfarë mendon? Ja si puna jote. Me pa gorrica. Fli. O palo burr. Ku vate? Ku fut bushtra? Çfar fu? Më e ndërvet. U pash me sytë mi, ku është? Çfar pe, më këtu mosh për dreqit të mart. Ku të mendën pleqë? Si mundur je ti? Ku ke nusen? Ja me mua. Bleu atë ngrua. Unë e mbledhur jam, po të mlidhësh ti. Ti. Jashtë. Hajde, mirë, shikoj. Vangjel, e pa shvet me këta dësi, nuk ishtë në shtratë. Vangjel, që e këta që mund bënë, Vangjel. O, Zotë, vdes në vëndë. Se e ke nga se vda e madhe për mua. Dhe këto që thua, ishe në ëndrë e të duke në vërtetë. Se thonë se vda e të merë mëndë. Do ishë mirë ashtu, Vangjel, pa unë isha zë quaj. Se pjerdë. Të isha zë quaj, Vangjel.
në vash se rope lëkurë. Marigon, vetë Marigon, asë një tjetër, ta një mora vesh unë. Të gjo këtu. Kur për për të gjo këtu. Oj, zi, o djanë. Të gjo. A po dhe, a po dhe, a po mras vete. Nuk durohet këtu, si do dalim sy të botës. Zdo sot botë të amore, zdo botë amore. Të gjo këtu. Të gjo këtu të marrë dhe mira të marrë. Për që të të gjoj, more? Mos më birë më qafë kotë se do të të vras me duar të mija. Musos të rivi. Ta i që rokulis gurët trimi, që në lëshoj shkëmbin e në prishi shtëpin të martë, të treshi të martë. Gjeti që në gjeti, që në gjeti, që bërje liga, poza të vurdur. Mirë që në kemi shëndet, moj Marigo. Bulak, po Tana ku është? Tana! Tana moj! Bërni, si jeni? Mirë me i kote, ti si je? Më duke një të zemëruar. Keni për fjallë. Jo, më i qëni. Bë! Po pëndë një buri në shpi, do grindë se zbë. Jo, më i kote, jo, nuk jemi grindur. Ja për bëjmë gati të dashë. Vangjili si pjalliri, ruaj burin ta në. Rini, rini, bëni mua beqë. Do shkitit një kafe me ta në tash, për të ata pjek të them të drejten. Pastaj bëjmë dhe një qik mua beqë, se kemi dit që si jemi parë. Jo me mirë bërë e ti. Vëllaj, ko që më pëshë? Marigone kini me bashë. Mua më tha Zojica që i kishe thënë Basilua. E pashtë e vetë me sy. Pali që i jako e ke, mullë me së filxanit. Folë. Që të them? E të gjithë së shtë thëmëshë. Folë me folë. Jam grua martuar. Kam një burë.
kino. Mirë, Gjino. Mirë. Vangjel, ullu në këtë karike dhe thuaj të vërtetën. Prap ti. Vangjel! Do të gjem të vërtetën. Do shkoj të marrë të bandilin e do të bje këtu përveshi. Për t'il turp nuk e mbaj dotë. Të rruat, merre. Rigo, ti më bën me faj mua? Jo. Unë jam grua e martuar. Kam një burr. Riku! Po nuk pranoj asgjë. Ç'na bëre, moj? Na vure zjarri, moj? Ku të mbytemi? Na dole i fort, more, Gjino. Të lumë të Gjino. Si ish Vanjeli me shëndet, moj? Po t'ka që nuk del nga shpia, je? Si të duket vetja tani, more, Gjino? Do të zënhalet shpejt e gjor. Si, si, baba, si. Si, si, baba, si. Vajti plaka në mundi. Vajti plaka në mundi. Dona bjer kulaq në hi. Dona bjer kulaq në hi. Njo e doqi, njo e poqi. Njo e doqi, njo e poqi. Njo e hangri me gjizoq. Njo e hangri me gjizoq. Ciu, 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 ciu. Për jashtë ajo. Besoj në bota? Vërtet? Shdo thot bota? Tane, po shkoni të kici për fejes në dritës? E ati, ati. Gëzofshi dhe ju me një djarë. E hangrën turpi me bukë. Bukur o fukur valeja, kur kërët se sor kareja. Bukur o fukur valeja, kur kërët se sor kareja. Kur
kërcen, kur kërcen, kur kërcen zor ka lejo. E hodhët do biqi në ferë, dhe erdhët këtu të naboni budalaçka. E hodhët, e hodhët, e hodhët. Shtrik! Mos qaj i vogël, mos qaj. Nani, nani, o shpifu. Tu vej turp, kur ti ne bëtil. Moj grua, jek. Mos të e rrëmë në të. Moj gau, jenë të plëpë pak. Moj zhvete më tis. Tver, njerëzis. Por atë paçë kur kërkën të shatë. Sot që moj zagare. Do të që moj një. E kë moj pishë për dretër, pishë. A moj prash një herë. E kë moj vjetarato. A më shullë në kërë. Po që kënaqë. A më shë të kërë qenë mua. Ti do me një prallë. Kemi këtë prallën tonë. I kuptova të gjitha. Shaka bërë edhe ti. Të kishe martrimi, nuk do ndodhin këto. Dhe mos da. Edhe ti e kuptonë ata, jo. Po kjo s'është e vështirë për ta kuptuar. Ku nuk kuptojnë gjërat e leta, si të bëjmë e të vështirat? Po bota, pse nuk të besundë? Ashtu e pëlqen. Po me të shkojmë në delë më deri dhe të bëjmë veqit nga besojmë. Urat, bëjmë bëmbi këtë unë gjillë që s'kemi bërë faj. Për para se të bëni bëjmë, do të flasë vetë me Marigon. Shkoni atë jetuti. Jo, jam Shën Marigoja. Marigo më katarja. S'kam bërë nëjë më katë. Shën Thomaj ka thënë, pa vëndorë në plak, nuk besoj. Më thëtanë në më katë. Prove e zotit s'është më katë. Dalla priftë. Ju ta bëni ben dhe Zot ju beson. Pa ju beson bota? Po, kush është me i madhë? Zotë ja po bota. Ku do gjejmë shpëtim? Prehje ka vetëm atje. Atje do të na bëhet gjyqi i madhë. Shaka bëri. Për i natë të së vjerës. Shaka? Nuk e mendoj gjatë. Fëmër. Fëmër. Shaka. Shaka? Shaka. Mosu mërzit. Qudia më e madhe, tre ditë zjatë. Të harojt. Ti thua të ham turpin me buk? Edhe një gotë verë mbrapa edhe... Të disim
Mirë. Le të vdesim që kështu do bëhet. Shfaj ka botëm. Ty e ke fajnë. Ty! Bota! Futu mërënda! Maliqi. Endepsozi. Kotja. Shtrika. Tana. Gjinua. Do të rritjeli. Do këndojnë zosht. Ja këndoj. Pse të vdes pa faj. Da gjej të drejtër. Shna bërë më ishtë të rikë. Njëherë do vdesim. Bota do të vdesim tani. Le të vdesim. Mere filxanin. Duhet api me njëherë pa menduar. Numëro 1, 2, 3. Hele, edhe bur. Do t'a hatë. Do t'a hatë turpin me buk. Zoti e di, nuk kam bërë asnjë faj. Jeto dhe ti, palo bur. Do vdes unë që ti bëhet qefi botës. Ti iki nga kjo botë ku njeri u zbëndot as një shaka qoftë edhe për inat të virës. Të vdes që botat zërmënt. Mos! Nuk mund të vdes është pa bërë faj. Çiçek elimden barınamaz. Tutuyor.
Frist. Marigoja kalon një amanet. Tjedi dhe, kush më kjo di balë në jetë. Lut, pi verë. Dhe e mbush unë mandje në botës. Po nusja juaj nuk të jema. E kuptoj, martes pa mënd. Pi verë. Të roqa të vdeq. Kjo është puna. Po uj dhe shkarar. Do pi, do dem. U tapif të dreqi në barkë. Shën thama. Eja. Do birë, kushon. Shën thama. Po që në fisë, atë Maliqë. Prefekti, mor, prefekti. Iku kariera. Në lëshoni. Kërkoni që të doni. Kërkoni që të doni. Doni para. Cile para? Ato që mojët për të shmitarët e rem? Mosu mërzit do herojt. Që dhja ma e madhe tre ditë zjatë. Marigo e pranoj, kam bërë faj. Pendohem. Ke bërë shumë faje. E pranoj, kam bërë. Ja fjale nuk do të bëjmë. Ka ma liqë, po, ka edhe Marigo. Doni të lutëm dhe spotit të aprishëm kurorën. Të martoj me trimin. Të roni të trashigoni. Ju ja pjallën. Ju martoj unë. Edhe unë do të ndiboj. Në mos dash dhe spotit, e bëm prefekti me pahirë. Hë, Marigo. Hë, Marigo. O, pri! Kumbi kybe kuar. O, pri! Më kërkoj. Aman, Marigo! Po ti martoj unë! Këtë më nëzë, më ka humë. Të priftit.
Rina të botës. Dhe për qejtin tuaj, ju lidhën martes. Pahile. Ju jeni dëshmitar, unë i martova. Nuk pranohet, s'është e ligjshme. Po s'u thon fjalë të ungjillit. Unë e madhe. Unë e madhe. Unë e madhe. Paktën të nuk të kërkon njeri. Më kërkon shteti. Këta më grabitën dhe më vodhën parat. Edhe mua më grabitën. Nuk beson njerëzia. Beson qeveria. Beson perendia. E, satir, satir. Në mori lume. Unë do të varë vetër. Unë duhet të vdes. Vendosë dhe ti dhe të vdesim. Të vdesim? Po, të vdesim. Mirë. Të vdesim. Të rajin të varur. Këtu. Kushe bëri krimin? Këta. Këta kriminel. Ty të shpallin shend, mua hero. Kështu edhe me vdekjen fitojmë diçka. Një. Dë. Tre. Nuk të e stot. Bëqyra. Më vjen keq për karierën. Të poshtër. Qovë si malkuar. Si të duke e fi, zoti Mali. Këti mos i treko prallo. Më shatë të tërë të razoj, për mori atë që deshë. Dhe tani po fillojmë theatron. Më grabitën! O, që në kënajqën! Vindë të prejtë në ti, e ti në zërë që ka... O, që në kënajqën!